Për herë të tretë, vota e deputetëve socialistë pengoi kalimin në gjykatën kushtetuese të çështjes për heqjen e mandatit të ish-ministres së jashtme Olta Gjatshka, edhe pse vendimi i gjykatës kushtetuese është i detyrueshëm për të gjithë. Shfrytëzimi i palishëm i lumenjve për nxjerrjen e inerteve në Mat është denoncuar si një krim mjedisor. Qytetarët akuzojnë policinë për vonesa në marrjen e masave në lidhje me kompanitë që kryejnë këtë aktivitet të dëmshëm. Një avelir është zbuluar në fshatin Kërpen dhe është gjetur në të pistolet dhe municione, ndërsa po hetohet për drejtuesin e mjetit që dyshohet të ketë rënë në det për shkak të motit të keq. Til Green, një startup në Egjipt, po riciklon mbetje plastike për të krijuar tulla të forta dhe të qëndrueshme për ndërtimin e rrugëve, duke e cilësuar këtë iniciativë si një hap të rëndësishëm ndaj ndotjes plastike. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV Dheu. Për herë të tretë, vota e deputetëve socialistë pengoi kalimin në gjykatën kushtetuese të çështjes për mandatin e ish-ministres Olta Gjatshka, edhe pse vendimi i gjykatës kushtetuese është i padiskutueshëm për të gjithë. Për herë të tretë, vota e deputetëve socialistë ka penguar kalimin në gjykatën kushtetuese të çështjes së heqjes së mandatit e ish-ministres së jashtme Olta Gjatshka. Ndryshe nga dy herët e mëparshme, socialistët këtë herë zgjodhën që pas mesnatës të sejntes të abstenonin në shumit 65 vota, ndërsa vetëm 9 votuan kundër. Vetëm 25 votat e deputetëve të opozitës të cilët nuk ishin pro, nuk mund të ndikonin në vendimin përfundimtar. Përfundimi mbeti i njëjtë, edhe pse sipas kryetares së gjykatës kushtetuese, Olta Gjatshaj, askush nuk mund të vendosë të mos ekzekutojë vendimin e gjykatës kushtetuese. Fuqia e vendimeve të saj është e barabartë me fuqinë e ligjit. Të mos zbatosh vendimin e gjykatës kushtetuese do të thotë të mos zbatosh kushtetutën dhe ligjin. Rasti i mandatit të deputetes Gjatshka filloi në qershor të vitit 2022, kur 14 deputet demokrat ju drejtuan parlamentit me një mocion për të konstatuar pavlefshmërinë dhe përfundimin e mandatit të ish-ministres. Gjatshka akuzohet se ka shkelur kushtetutën pasi ka votuar në kohën që ishte ministre për të dhënë pasuri publike bashkëshortit të saj, Artan Gaçi, i cili ka marrë statusin investitor strategjik. Edhe pse ndërtimi i autostradës Thuman-Kashar ka kushtuar 22 milion euro për kilometër, ajo ka shfaqur probleme serioze në cilësinë e saj duke e krijuar situata të rrezikshme për përdoruesit. SPAK ka nisur hetimet duke analizuar mënyrën se si është realizuar ky projekt dhe kostot e tij të fryra. Edhe pse kushtoi 22 milion euro për çdo kilometër të saj, autostrada Thuman-Kashar ka shfaqur probleme serioze në pjesë të ndryshme. Të pamje tregojnë më qartë gjendjen e autostradës dhe pikërisht si për një mbikalimi, sikurse mund të shihet, rruga që qeveria i ka lënë me koncesion oligarkut Bashkim Ulej ka filluar të çahet duke krijuar probleme serioze, duke pasur parasysh që nuk janë bërë ende 3 muaj që ky aksu hap për qarkullim. Kjo është gjendja e tij. Cilësia e punimeve duke se është skandaloze, dhe kjo nuk është e vetëm e pjesë dëmtuar e rrugës. Edhe gjatë autostradës ka ulje ngritje, qarje asfalti, bëtisje të dyshe mes, që kryojnë një situatë rizikshme për përdoruesit. Të gjitha këto vlerësohet se kanë ardhur për shkak të materialeve të dopta dhe mos përputhjes së shtresave të rrugës. Deri më tani, SPAK dyshohet se ka nisur hetime duke analizuar mënyrën se si u realizua projekti dhe kostot e tij të fryra. Një dron është zbuluar duke futur lëndë narkotike në burgun e Peqinit, ndërsa hetimet janë në vazhdim për të zbuluar autorët dhe motivet e tentativës për trafik të kontrabandës. Një dron në fluturim është zbuluar brenda ambienteve të burgut të Peqinit gjatë mesnatës. Zhurma e dronit është dëgjuar nga policët e rrethimit të jashtëm, të cilët kanë reaguar më një herë dhe kanë dhënë alarmin. Pas një kontrolli të detajuar, pranë kaltetës janë gjetur të hedhur dy telefon iPhone, 8 fisha karikuesi, 33 doza të dyshuara lëndë narkotike kokainë dhe rreth 210 gram kanabis sativa të ndarë në doza të vogla. Hetimet vazhdojnë për të zbuluar se kush qëndron pas tentativës për futjen e këtyre objekteve të ndaluara, pasi edhe pak ditë më parë një dron u zbulua në burgun e Burrelit. Shfrytëzimi i palishëm i lumenjve për nxjerrjen e inerteve në Mat është denoncuar si një krim mjedisor. Qytetarët akuzojnë policinë për vonesë në marrjen e masave dhe lidhje me kompani që kryejnë këto veprime të dëmshme. Shfrytëzimi i palishëm i shtretërve të lumenjve për nxjerrjen e inerteve konsiderohet krim mjedisor, por pavarësisht kësaj,
Në vendin ton, kjo masakër nuk ka të ndalur nga veriu në jug të vendit. Së fundmi, një qytetare ka denoncuar në redaksin ton nxjerrjen e inerteve dhe gërmimet që kryhen në lumin mat. Ajo thot se prej disa ditësh, ekskavatorët dhe kamionët e një kompanie private shkojnë në lumin mat pranë bregut dhe bëjnë gërmime. Për këtë rast, ajo thot se ka njoftuar disa herë policinë, por si pasaj, policia më bërin me vonesë në vendin qarje, duke i dhenë mundësin kamionëve të largohen. Madja jo thot se kjo kompani ka paguar policët për të njoftuar në raste denoncimesh nga qytetarët. Denoncime qytetares, përshëndetje, personat të panjohur, hynë dhe bëjnë gërmime në lumin matë për balë burgut, dhe askush nuk merë masa për t'indaluar. Do të dërgoj video për sëri, sepse e ndaluan sa po më panë që po shkoja të filmoja, për i lutën publikojeni. Ata e kanë firmën shumë poshtë, dhe vine e punojnë e marrin këtu. Dhe me thënë kam paguar policinë e Lezhës, që t'i lajmërojnë për para se të vinë dhe të ikin pas se vjen policia. I njëta gjë edhe para dy ditësh, janë lajmëruar, pastaj pasi ikën policia, janë futur prapë. Me që policia nuk po bën asgjë e po korruptohet, të paktën postojeni ju. Materniteti i Durrësit është denoncuar për kushtet alarmante dhe mungesë higjiene, ndërsa stafi kërkon para për shërbime dhe pacientët ankohen për trajtim të keq. Pamjes shqetësuese vin për redaksin ton nga materniteti i Durrësit, ku tregohet një realitet i trisht, i shëndetësisë shqiptare të mjeruar. Çdo dhomë duket në kushte më të këqija se tjetra. Mungesa e higjienës është alarmante, me një nivel që lë për të dëshiruar. Stafi nuk shfaq asnjë interes për qetësinë dhe mirëqenien e pacientëve, sipas raportimeve nga pacientët për redaksin ton. Ajo që e përkeqëson situatën janë edhe kërkesat për para që janë bërë hapur, duke justifikuar me stil. Përshëndetje, fatkeqësisht pamjet që po ju dërgoj janë nga materniteti i Durrësit. Çdo dhomë është më keq se tjetra, kushte mizerable. Le të mos flasim pastaj për higjienën, që është zero. Të paktën stafi infermierëve dhe doktorëve ishte disi i komunikueshëm, me përjashtim të disa kokrave. Sanitare dhe ato që shpërndanin ushqimin, zdonin t'ja dinin për qetësi. Edhe diçka. Kan filluar të kërkojnë lekët sade, gjasme me stil, shkruan një qytetare. Një velier është zbuluar në fshatin Karpen në të u gjet një pistolet, ndërsa po hetohet për drejtuesin e mjetit, i cili dyshohet se ka rënë det për shkak të motit të keq. Një velier që po lëviste në mënyrë të pakontrolluar dhe më pas ngeci në rër disa metra larg nga bregu është zbuluar nga policia bregdetare në fshatin Karpen. Gjetë kontrollit të saj janë gjetur dhe sekuestruar një pistolet Walther me një kryhër dhe municion, dy celular, një laptop dhe dokumentet e mjetit. Po ashtu është gjetur një pasaport gjermane, një personi 85 vjeçar me inicialet FR. Pas verifikimeve është zbuluar se veliera ishte nisur nga Bari në Itali dhe kishte destinacion Kroacinë. Fillimisht kishte lundruar normalisht dhe më pas kishte bërë lëvizje të papritura, ndërkohë po hetohet për personin e identifikuar në pasaport, i cili dyshohet se është drejtuesi i velierës. Dyshohet se drejtuesi i mjetit ka rënë det për shkak të dallgëve të mëdha nga moti i keq. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të Durrësit për hetime të mëtejshme lidhur me ngjarjen. Të rinjtë egjiptian po bëjnë hapa të rëndësishëm për të luftuar problemin e mbetjeve plastike, duke u angazhuar në riciklimin e materialeve të padëshiruara. Till Green, një startup në periferitë të Kairos, po riciklon mbështjellës ushqimesh, shishe uji dhe mbetje të tjera plastike për të krijuar tulla të forta dhe të qëndrueshme që përdoren për të shtruar rrugët. Të rinjtë e kësaj kompanie besojnë se këto pllaka janë edhe dy herë më të forta se betoni dhe për të ndërtuar një pllakë të tillë duhen 125 qese plastike. Pjesë e sfidës më të madhe të Egjiptit është ndotja plastike, e cila ndikon rënd në mjedis dhe shëndet. Vendi gjeneron mbi 3 milion tonë mbetje plastike çdo vit, shumica e të cilave përfundojnë në lumë dhe det. Till Green synon të ricikloj 3 deri në 5 miliard qese plastike deri në vitin 2025 dhe tashmë ka prodhuar rreth 40.000 pllaka. Ndërkohë Egjipti ka bërë një angazhim për të ndaluar përdorimin e plastikës një përdorimshe deri në vitin 2030 dhe për të ndërtuar impiante të reja për menaxhimin e mbetjeve. Studiuesit dhe aktivistët mjedisorë përshëndesin këtë përpjekje si një hap të mirë, por e konsiderojnë ende të pamjaftueshëm për të zgjidhur problemin e ndotjes plastike në mënyrë të plotë. Aktivistët theksojnë se ndërkohë që këto iniciativa krijojnë mundësi dhe kërkesë për produkte mjedisore, ato nuk janë të mjaftueshme për të zgjidhur plotësisht krizën e mbetjeve plastike. Ndryshimi është i mirëpritur, por ende mbetet shumë për të bërë për të adresuar këtë problem të madh
dhe për ta përhapur në nivel global. Skulptura e re e mbretëreshës Elizabeta e II në Irlandën e Veriut është pritur keq nga shumica e banorëve, të cilët e konsiderojnë atë një ofendim ndaj kujtimit të saj për shkak të pamjes së papërshtatshme. Shumica e banorëve në Irlandën e Veriut nuk e kanë pritur as pak mirë skulpturën e re të mbretëreshës Elizabeth II. Statuja e bronzë të mbretëreshës së ndjerë ndodhet krah princit Filip dhe dyqenëve të tyre. Është krijuar nga skulptori Anto Brennan dhe u inaugurua javën e kaluar në Antrim Castle Gardens. Skulptura shfaq madhërinë e saj në një post të denjë, duke reflektuar hijeshinë e saj, palëkundshmërinë dhe përkushtimin e përjetshëm ndaj shërbimit publik. Shkroi këshillin në Facebook. Mirëpo shumë komentues shfaqen indignat. Në fakt është ofendim ndaj kujtimit të madhërisë së saj, sepse nuk duket fare si ajo. Shkroi dikush kurse një tjetër e quajti të tmerrshme dhe i këshilloi këshillit ta hiqte. Më shumë fyerje se sa homazhe, të them të drejtën, duket e tmerrshme. Disa të tjerë e komentuan si qesharake dhe të papërshtatshme. Një komentues tha se dukej më shumë si zonja Dobt Fire sesa si mbretëresha. Në grupin e mas të komentuesve të irrituar dhe të pakënaqur, kishte edhe nga ata që dolën në mbrojtje duke theksuar se artistit i është dashur shumë kohë e mund për ta përfunduar. Anton Brennan krijoi edhe statujën e princit Filip që u prezantua vitin e kaluar. Një qytetar ka denoncuar përmes një interviste në televizionin ton lojrat online, të cilat japin mundësi për të fituar para. Sipas tij, këto lojra që po përhapen me shpejtësi në Shqipëri janë të lidhura me kompani mashtrimi dhe se kanë një qëllim të zhvasin shqiptarët. Unë kam fituar 5.000 euro brenda 5 herësh në javë, edhe ja t'ju tregoj se si duket nëse nuk e besoni ta shikoni me sy tuaj. Kjo duhet hulumtu nga krimi ekonomik. Ato vajzat janë me pamje aty. Ato duhen parë, duhen thirr normalisht dhe duhen pyet. Kjo është diçka që duhet ndjekur, kjo është skema rradhës kjo, po nuk u na luteshi. Domethënë, kjo do bëhet masivisht, do bëhet nami këtu. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Mirë si u gjej, faleminderit. Ju na keni kontaktuar në lidhje me disa lojra që luhen me para dhe po përhapen shumë kohët e fundit. Juve si qytetar i këti vëndi, qëfar ju shqetëson në këtë mes? Tashi, ideja është këto janë paka shumë skemat në gjashme dhe funksionojnë, përgjithsisht funksionojnë në të njëjtën linjë. Mund të ndryshoj formati, po skripti, le të themi, forma e skemës është e njëjtë dhe personat pak a shumë janë të njëjtë. Janë po të njëjtat persona që krijojnë këto lloj skemash, dështon njëra, vazhdojnë me tjetrën. Ju mendoni që këto lëra që qarkullojnë janë skema mashtrimi? Shiko, kjo është e qartë për këdo që ka edhe logjik shëndosh. Do me thonë common sense, ne jena mësu me folë anglisht në shkuptohen. Të njemi pak me lojrat për gjitha ta që nuk e kanë idenë. Janë disa lojrat që shkarkohen në telefon? Po, mund t'i lushe dhe online në kompjuter. Kjo e fundit që i kam parë, po që nuk do jetë e fundit. Normalisht ka shumë si këto skema se dalin mas, që vetë plinko, mos ga bëjë. Ka dalë disa herë. Vetëm mu, do me thonë personalisht, si individin ka dalë, ku gjonë, 10 herë, sa shumë paguhet për ads, për të përhap kjo skema, do më thonë mas. Do më thonë, kjo është e sigur që arrin 1% të mirë të popullsisë. Edhe shumica, fatkeqësisht, për që a thash më për para, binë pre e kësaj skemës. Është skemë pastrim lekësh, do më thonë, hapen sa lojra, justifikohet bugjeti i personave që i hapin këto lojra me i den që shisa shumë hedhin lek njerëzit dhe këtu i kemi bërë lekët ne, milionat e euro, do më thonë. Edhe si pasoj premtojnë shumë fisha, mraqë. Po të shikosh videot, janë disa vajza shqiptare që mund t'jene edhe viktima, base ato s'din, nasi gjo, s'marin vesh fare madje ka kjo gjo, i thu, na ka shlek, bëj si kur fitove lek, edhe thojnë ato që i thonë, dhe thonë, po, nuk t'jep ku shlek, nuk ka shonëse. Njëtën form ka edhe bijozi, bijozi është investim fitim prurës, nuk është për të dhonë lek, është për të marrë lek. Kjo është akoma më keq se bigjozi që kemi parë. Kjo është më i tmarrshëm akoma sepse ky merr akoma më shumë lek, domethënë. Madje edhe këto vajzat që nuk flas dot se nuk e di, domethënë çfarë qëllimi kanë edhe sa di e kanë rreth asaj. Besoj do i ketë shku në herë në përmend, kështu që shiko se
Së është normale kjo, e ke parasysh, plus që nuk kanë fitu gjë, realisht ato vajzat aty nuk kanë fitu gjë, aty është edhe shumë kese qisin BKT 1-2. Dhe më thënë, shifë thot, erdhën këto lekët, ra kjo kjuzari virtual ke fundi ku janë ca lekë shu të shënume, edhe unë i hodha 400 euro, e thot, edhe shifë mora 5.000, wow, 3 fish, thot, wow, 8 fish, thot, edhe qitë BKT ti i të punë. Nuk funksionon BKT ashtu, BKT nuk ti qitë ty në kodë reale shi e se të erdhën këto lekë. BKT atë këtë. Nuk funksionon BKT janë ko reale që ti ta shofë shu para ftyrës edhe shive, oran këtu edhe shi si dollën këtu, dhe më thonë është nonsens komplet. Cila është një mënyrë për ta parandaluar këtë? Kjo duhet hulumtu nga krimi ekonomik. Ato vajzat janë me pamje aty. Ato duhen par, duhen thirë, normalisht, dhe duhen pyt. Kush jo kontaktoj, duhet marë gjithë historiku i mesajëve tyre, edhe duhet ndjek nga krimi ekonomik. Kjo është diçka që duhet ndjekur, kjo është skema e radhës, kjo, po nuk una luteshi, dhe me thonë, kjo do bëhet masivisht, do bëhet nami këtu, dhe me thonë, si që bo me drogën e me the ta Shqipëri që po bëhet nami, edhe kjo është një skem plus, dhe me thonë, kjo është një shkelm tjetër që i bëhet shëqërisë tonë edhe ekonomisë tonë, po degenerojnë fare, është. Po degradojnë si shëqëri komplet, kjo ka dëme disa fish, ka dëme ekonomike, ka dëme shëqëri, ka dëme në trun, fizikisht, në trupin e njeriu, është një diçka të thënë, domethënë, është të marrshme. Unë të falenderoj që ti ndave mendimin tënd me neve dhe sigurisht që shpresoj shumë që mbas kësaj interviste personat dhe autoritetet përgjegjëse të marrin masa ndaj këtyre skemave mashtruese me qëllim që mos të kenë një përhapje tjetër apo të infektojnë edhe më shumë njerëz nga që mund të kenë infektuar, se në fund fundit është dëm social, ekonomik, psikologjik tek në shoqërinë tonë. Ju falenderoj. Ju falenderoj shumë edhe ju, do më thonë, për çdo lloj pune që i bëni në shoqëri, është shumë e madhe kjo që po bëni. Praktikisht ju jeni vetmi institucion që funksiononi në Shqipëri, tash që po i demaskoni këto, nuk ka më asnjë institucion tjetër. Ju jeni të vetmit aktualisht. Bravo ju qoftë. Faleminderit. Zonja Ande Zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë në takofshim.